vendimin si i tillë mbetet për të mos u përkrahur, sepse në radhë parë cënohet identiteti historik, kulturor i Dardanisë dhe i Kosovës që e bartë në vete si pjesë e tërë kulturës shpirtërore, arkeologjike dhe historike, është edhe manastiri Deçanit, ka edhe manastirëve tjera, në specifikat e vete historike, në një ikonë sëndus, që është cenim identitetit ton historik. Por, edhe qasja e kryeministrit le për të dëshëruar dhe jo fort e admirushme. Për faktin se thot, vendimi po e zbatojmë dhe pse është vendim i dëmshëm. Arsyeshmëria pse vije deri te këto vendime, bazohet në faktin që 2021-ën, ajo organizata Evropa Nostra e ka cilësuar manastirin e Deçanit të rrezikshëm, është në gjendje të rrezikshmërisë që rrezikohet pra nga popullata vendosë. Për mendimin tim është një vendim jo i drejtë, vendimi që nuk përkon me realitetin, me dhënat dhe dhënat historike, vendim të për cilën kanë thonë vetë institucionet kërërat e tanë pak para se të vijet një zbatim, sepse kanë kontestu mënyrën se si ka ardhur te vendimi i Gjykatës Kushtetuese, nëse thuhet se po bëm kompromis për të hyrë në Këshillin e Evropës, po njohim pronët e manastirit ortodoks, pastaj mund të vijë një ditë që për të futur në UNESCO si pjesë UNESCO si pjesë e organizatës së rrugës së trashëgimisë botërore, atëherë mund të jetë që mund të kemi që të avancohet statuti i këtyre institucioneve. Vendimi nuk është dashtë, nuk është dashtë të zbatohet si kompromis. Nuk është dashtë të zbatohet si kompromis, sepse kompromiset po derivojnë me kompromiset tashme. Thonë drejtën, rrjedhat politike gjithherë kanë shkuar duke u avancuar në kompromise të mëtejshme. E unë kujtoj që institucionet e shtetit qithëherë duhet të kenë parasysh që me kompromise nuk prosperohet ardhmëria e vendit. Manastiri Deçanit është institucion i rëndësishëm kulturor mesjetar i cili rezulton si vlerë mjaft e rëndësishme e trashëgimisë historike kulturore të Kosovës. Kur themi trashëgimi e Kosovës, domosdo duhet të thënë se manastiri i Deçanit e ka historikën e vet të formimit dhe veprimtarisë si institucion themi kulturor religjios. Manastiri sot i Deçanit është ndër manastiret më të rëndësishme trashëgimisë kulturore mesjetare edhe ballkanike. Është e qartë kjo, edhe mua për këtë fakt, ai është pjesë e është në listën e trashëgimisë kulturore botërore të UNESCO-s. Historia e manastirit Deçanit dhe trashëgimia që bart manastirit Deçanit është pjesë e kulturës historike mesjetare të Kosovës dhe të popullit shqiptar në përgjithësi si areal arborore.